Kujeni shok, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jë Meci. Sot jena të lujtë GTA 5, jena hypë në maje, në matë madhen, në qytet edhe kena shti cilca Moon Gravity, që do të thotë nuk në tërhe gravitacioni i tokës siqë. Jena shtu në maje, si që shëshini, jena arë me helikopterë, qërën i qytetin poshtë, qërën i qfarë pamje, dili, edhe dona me provu diqka që ju deri tash nuk e kini pa. Këshirim tash, veç i shdrypim ka dale. Moon Gravity është diqka qka sësht Do it! për mu pa gjithë dhe dit. Just do Edhe shkojm. Këshirin i shok. Këshirin i qfar Sandy. Sa salta Qereni. Opa. Oho. Çfar qefi. Opa, s'ma ka marr mendja që ka që shumë që fluturojmë. Të Opa. Bojmë qka dojmë. Qef. Që tash me mujtë mja qilu farë skoki. I shkon mirë. Qfarë Sandy. Ku. Qere ku ngulle me. 300.000 salta i bënem. Pa. Sa mirë, pe marim o pet motorin. Edhe bojm. Mu ishë me hypo pet dika bile afer nëllë. Oshtu shku shumë kadale, veç shumë qef. Gjeth ka po njitet edhe gjeth ka po këtën, qërëni, opa, a, druni. Jena shtu në mall. Si që shëshini ka dhel pra. Qa ka shtu? O, shtu ujk përna ik ujkja. Qka kjo ujqita dhel pra e bardha. E shkelem një. Edhe po shkojmë po në gjitem që shtu qete në elte. Ka dole, qyri ma mundi më në gjitë deri në elte o petë ku kem. Po, s'ma merë mendja. Në gjitëm dhe i ku në gjitëm edhe e bojmë edhe i skok ose një jump ose një këcim që ashtu po në gjitëm kogja amo aty ku jena kun s'ma merë mendja jena atje krejtje të ron jena qëtash po skadart edhe këtu e provojmë një Për të këshirim qëtu që farë pamje ka të poshte. A këcen. Ka dalë dalë mos të rëshesim. Ah! Që kjo në vynë. Që kjo në vynë. Veq e marim një hazë bak më të madhë. Edhe këthejm. E bojmë edhe një jump. Një këcim. Qa qa. Ajde që ka për për vendit. Qa ashtu. Që kjo është, ku këtë tash aja mundë e mja qilu, s'ka dërdarim na këtu. Opa! Këshërej! Qfar Sandy! Qfar adrenaline! Edhe ishala pështojmë, ishala pështojmë, ishala pështojmë, pështumë! Shkojmë, shkojmë o petë nuk do na mundal hiqë, veç do na me këcy. U largumë. Qere, qere, sa nelt jena, qere sa ka dalje po bim. A do të pështojmë? Po, pështum. Opa. Këshim. O! Kuh! Kuh! 30.000 salta! Kjo është diqka që s'kini pa që do ditë. Veç të këshirim qëta a bën kështu me këcy shumë.
Edhe kjo është diçka që më pëlqen shtu qëre. Op, opa. Qëre, oho. Opa, edhe për pak në kom. Mero. Edhe pak shkojmë, shkojmë. Qa tjes, edhe i këcim që shtu qesi si pak par, opa. Qëre, qëre, oho, oho. Po jena të dek. Jena të dek, edhe i këcim. Edhe shkum për ufla. Edhe i këci ma do të pështoj, ma do të pështoj, ma do të pështoj, ma do të pështoj, me edhe... Ja, nuk pështum, pështu. Ajde, ajde, përmorim hezin. Ajde, hezin, hezin, hezin. Ecem. Qfar, Sandy? Qërën i ej? Qfar, Sandy? Kjo nuk ko normale. Kontra krejt. A do të ngulemi në tela? Ja. Qfar atërimi shok? Pa, ju kisha propozu ton me bo qështu, se s'ka ma qef. Qëre ku shdrypem, nuk do ne mund dal hiq. Oh, oh. Kjo është qef. Qëri këta tjerë këtona. Me bicikla, po këta me bicikla na lypim veç. Pështum. Qfar, Sandy? Qfar, Sandy? Shkoj më pet. Po mdo këtë motori kështu me këtë qilës është shumë i leta, so ka shkona, di që ka puna. Edhe një salt backflip që shtu, opa. U knaqem. Ka cigen e kom shumë bukur. Qëtash veqina në përkodra. Qëri lullet sot bukra. Veq në përkodra lypim ku me këcy. Qashtu. Graj, qka kjo? Zbulume dhe i vend drunit para e reston. Opa. Për pak me i mranda. Po s'ka dërt në ashtë e egziston farhymi këtu, a? Nëse nuk egziston. Na e kem shumë let me hi. Amshe? Shumë, a, këtu ko kanë mafiosh. Oho, vendi mangupave. Oh, dy pluma i hongra. A do të pështoj, qka ka bot kështu. Ju shkeli. Ik. Ik i ma pështoj. Uhu, pështum. A, që aty po duf ka me boni epizod të luftu me që ta qenefa. Që mi bon birat trupin ma bon. Ma. Deri që është surdzu mas një herë. Po këshyrim qa ka bot. Edhe këcejm pri ure. Mu ishim. Që turisti, aha! Ku? Qfar, Sandy? Ka po doni me ik? Ka po doni me ik? Ade mu ishim e përfundu dika nui. Para! Dhe përfundu më nuj. Ma mërmendja si u ka përqy që kjo epizod sot, që kjo video bëni share, bëni like, edhe shim.